Vocal Coach për mua sot jetën Eda Tarifa. E kam parë në çdo skenë që ka dalë, çdo performancë saj më ka pëlqyer vërtet shumë. Ka një zë unik, një interpretim të jashtëzakonshëm dhe një personalitet fantastik. Unë i thash këto për Enedën, nuk e di çfarë mendimi do ketë ajo pasi të më dëgjoj. Wow, outfit perfect. Ashtu ë? E për një pyetje kam, po ti ishte Beyoncé në studio, si do vije ti? Do vija me City helikopter. Drejtën studion tënde. Arbit kanë lopur këta këngëtarë të rinj, mor. Po, kse janë shumë të mirë këta. Të mirë janë, i kam dëgjuar dhe unë. Mirë jeni, Jasmina. Mirja? Mirë. Si ndihesh? Shumë mirë. Mirë dukesh, e qeshur, e qetë. Super. Çfarë këngë ke përgatitur për sot? Kam përgatitur dy këngë, I Have Nothing dhe Adagio. Me çfarë do fillosh? Me I Have Nothing. I Have Nothing. Share my life, take me for what I am. Don't make me close a warmer door. I don't wanna hurt anymore. I have nothing, nothing, nothing if I don't have you. Momenti që ajo thot, I have nothing, nothing, nothing if I don't have you. Është revolt, është e mërzitur, pastaj kthehet prapë, zbutet. Ka përshtypjen që duhet ta interpretosh në këtë formë. Më pëlqen shumë, nuk e prisja këtë lloj hapjeje kaq të bukur zëri. Unë të kam dëgjuar, po kjo këngë të shkon, nuk e di si do e dalësh me këngën e dytë, dua ta dëgjoj, jam shumë kurioze në fakt sepse është një këngë tepër e vështirë. Non so dove trovarti, che ti troverò a te. Inventato per te. Oh. Bravo Jasmin, bravo. Më ke emocionuar shumë, shumë. Po pjesën lartë, unë mezi po prisja në fakt të gjë refrenin lartë. Unë dakord jam, po ndoshta do ishte më mirë ta lindim në skenë. Oh. Okej, okay, e bëjmë. Në rregull, po e okay. Quello che vorrei vivere. Për qafoj. O, oh, e mrekullueshme. Nuk kam fjalë, nuk di këtë zgjedh. Të dyja këngët më pëlqyen jashtëzakonisht, por më lër të përdor një strategji me ty. Nuk do të ta them tani, por në momentin e duhur. Në rregull. Edhe suksese. Shumë faleminderit. Bëj durim, vetëm bëj durim. Në rregull. Do rrezikoj. Jasmina do të këndoj I Have Nothing dhe kur të kaloj këtë fazë, do të këndoj Adagion. Pra armët do t'i zbulojmë një nga një, ashtu si që artisti formohet pak e nga pak duke u rritur ditë për ditë. Po nëse mamat nuk e votojnë I Have Nothing sot, si do ja bëjmë? Paqa vete në qafë me gjithë strategjin time.